Që pasi u dhehoqi marshimin e rebelimit drejt Moskës në fund të qershorit, Prigozhin u cilësua nga njësit e Rusisë si njëri i vdekur që ecën, duke komentuar së fundmi e gjatësinë e bosit të grupit të mercenarëve. Drejtori i CIA-s, William Burns, kishte thënë: "Nëse unë do të isha Prigozhin, nuk do ta pushoja nga puna shijuesin e ushqimit", duke aluduar kështu për një helmim të mundshëm. Edhe nëse do të provohet ndonjëherë se shkatërimi në fluturimin e avionit që ndodhi Prigozhin ishte një akt i qëllimshëm, akmarri i gjakcëve të Kremlinit, kjo do të hyjë në historinë ruse si operacioni ushtarak special final. Prigozhin ja ishte dënuar, kuzhinierët e shitjes së dogësh, i kthyer në bos mercenarësh, ka humbur admirues mes radhëve të ushtrisë së tij të mercenarëve Wagner dhe përtej saj. Shumë kush ka qenë dëshmitar i pritjes së tij të ngrohtë në Republikën Rostov-on-Don, kur u kthye një eksaktësisht 2 muaj më parë. Në gramat e rebulimit të tij të dështuar një ditor, por ai ka edhe shumë armiq në Moskë, kryesisht në radhët e larta të ushtrisë ruse, liderët e cilës ai ka kritikuar shpesh publikisht. Ai që rezultoi të ishte gabimi i tij fatal, ishte dalja përballë presidentin Putin kur ai nisi marshimin drejt Moskës në 23 qershor.